Urime edhe një herë klubit futbollistik Dardani. E kur i takova lojtarët sot aty në stadium, Ua dhashë lajmin e mirë që do ta ndërtojmë me 2500 ulëse prej drurit, do të jetë stadiumi i parë i këtij lloji dhe mora vesh me të arritur që kishim fituar me rezultat 4-2. Por ju po e shihni që në politikë 4-2 nuk po mjafton. 51.1% me 28 dhjetor po thojnë nuk është boll. Jo 4-2, po kërkojnë prej neve që të fitojmë 8-2. Andaj me datën 7 qershor, pra nesër një javë, le të fitojmë 60% e më shumë e le t'i formojmë me shpejtësi institucionet e legjislaturës 11 me një mazhorancë edhe më të madhe, që të mos humbim më as mjetet buxhetit e as kohë të shtetit.